Pavarësisht akuzave dhe denoncimeve të vazhdueshme nga opozita për aferën korruptive me djegset, kryeministri i vendit Edi Rama dhe kreu i bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, në deklaratat e tyre publike kanë marrë në mbrojtje inceneratorin e Tiranës, duke thënë se ai po kryen shërbimin për qytetarët. Mandje dyshe Rama Veliaj kanë qenë gjithmonë dakord për vimin e pagesave ndaj kompanisë së inceneratorit, pavarësisht hetimeve nga SPAK, si për të justifikuar pagesat periodike ndaj Klodian Zotës e Mirel Mërtirit. Edi Rama mjaftoi me deklaratën se Tirana po paguan për shërbimin që merr. Nga foltorja e kuvendit, Rama i përgjigje akuzave të deputetëve të opozitës për inceneratorin fantazëm, se në lëndfillin e Sharrës trajtoheshin çdo ditë mbetje. Ndërsa Tirana paguan shërbimin, kushton mbajtja pastre e Tiranës. Kushton. Tirana është befasisht e pastër. Publiku. Dojnë të bëjmë provë, të ndalojmë pagesat për 3 ditë, e të shikoni pastaj se që ndodhë me Tiranën. Sepse atje zhvillohet një operacion i përditshëm, i grumbullimit dhe i trajtimit të mbetjeve. Në 2020, Erjon Veliaj shkoi personalisht në lëndfillin e Sharrës dhe pasi vlerësoi si të shkëlqyer punën e kompanisë Integrated Energy BV, e cila sot është sekuestruar nga SPAK si një mega aferë korruptive. U shfaq krenar që bashkia në ndrejtimin e tij paguante 29 euro për tonë mbetje, edhe pse nuk e merr shërbimin e incinerimit për cilën paguan. Kur kryetar bashkisë ishte Lulzim Basha, i dha okay një plani i cili ishte shumë ndryshe nga ky plan. Ishte një plan i cili propozonte një pagesë 37 euro për tonë. Ndërkohë sot realiteti është krejt ndryshe. Ne jo vetëm që nuk e paguajmë këtë 34.6 milion euro, por ne në vend që të paguajmë 37, ne paguajmë fakt 29 euro për tonë. Në qoftë se në Europë shkon diku ke 120-150 maksimumi, në Shqipëri ne kemi sot çmimin më të ulët me 29. E kemi 30% më të ulët se çmimi që kishte përgatitur Lulzim Basha. Rama Veliaj, por edhe ministrat përgjegjës, kanë shpërfillur akuzat e faktuara të opozitës, mandje edhe me prova e monitorime nga lëndfilli ku nuk bëjnë incinerimi dhe trajtimi mbetjeve, por vetëm groposja e tyre. Pavarësisht kësaj dhe faktit që SPAK po hetonte skemën e korrupsionit me djegësat, qeveria nuk i ndali në asnjë moment pagesat ndaj kompanisë Integrated Energy BV, por tashmë që SPAK sekuestroi inceneratorin e Tiranës, deklaratat e Ramës dhe Veliajt faktojnë se ata thjesht po merrnin në mbrojtje bosët e plerave.